lidhjen me Eneo Bitrin. Bitri, përshëndetje. Eneo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Sa gola ke bërë në karrierën tënde futbolistike? Me thëndetë... Afërsisht? Ky ka qenë i 10-ti. Së shkejqe ka sulmus me mbyllin me 30-20 gola. I 10-ti dhe që parë po mendoja në fakt dhe të gjithë gola ka qenë gola për 3 pikë. Eneo, lidhi mbaj shënim sepse mbrojtës që të shënoj ka i shumë, nuk ka dhe mua më vjen mirë që le shenjë dhe në Çeki, ashtu si që bërë në Kazakistan, ashtu si që bërë edhe në Kupat e Europës, ashtu si që bërë tek Partizani dhe shpresoj në të ardhme ta bërë dhe të komtarja. Do gëzojësha shumë personalisht. Farënderit shumë, farënderit. Sëpse, ma i mënd dikur të Partizani që takoj e Loret së trashin, më tha, do jetë komtare, bashkë me të Lushin, do flasë i Shqipëria për këtë djallë. Mas festave, gjithmonë që më flisin, dhe unë të shikoja këshu ishe i ri dhe Partizani, por tashmë, me gjithmonë... Sa mbushë të sy. Jo, nuk e thashtë, nuk e thashtë. Ishe i ri, po i gjatë këshu, tani po lëdhe shenja, në futbol, dhe kjo është e bukur. Si ishte emocioni në i golit parë në Çeki? Me Ostrava? Me së ndrejtën, ishte një emocion, jam dhjetë mjaftë mirë, sepse ka që një gol tre pikësh me shumë vlera, pasi kemi vojtë të ndeshët e fundit, pasi kemi shtanë ndeshët që nuk kemi parë fitore me sysi, i thurë, tjarës Shqipë, edhe... Kjo ishë një pikë these për ne, pasi ekipi që luani kundështari që luani ishë shumë i fort, normalisht të vatë kështë brandi 4, të në Çeki dhe ekipë shumë i fort. Edhe me këta fitori i hapëm rrugë për vazhdimësim. Po, faktë, Eneo, më djonë? Po, djonë. Komendat ka qenë të shumë të adhen shtypin Çek, tripiket e shënuara, kishe i periud që nuk kishe mirë dhe me... gjendja në fizike me i dëmtim të vogël, tash në duke është në top form. Po, së kam qenë Shqipëri para 2 avësh, për shkak të dëmtimi që kam pasur një treqe në kopshë, dhe ka qenë dhe puna e vizës që nuk lejon dhe të rria akoma, të vazhdoja akoma në Çeki, dhe klubi më dha leje që të rikuperosh e Shqipëri, dhe për fatë mirë jam rikuperuar, edhe sa por i këtëra të rrimë më besë informacion dhe shenë e kaluar, normalisht bëra mirë dhe përseri ja ku janë që djeshëm në va. Ka në i pytje nga gazetarë në sotin për në? Ne erojmë sukseset dhe mbi gjitha të eci këshu si që po ecën, sepse komtari aty është. Komtari aty është për Eno? Jo, Eno tani është në momentin e ti më të mirë dhe unë kam pështypen që një ftesë e pret nga Silvino. Qdo kush e për një ftes në komtare, jam një ju me ilumë të nëbote se a ftes do më vinde, por që dalem kohës, nuk pashti këllë gjera, sepse është normalisht ta një është bërë e rështirë, se dhjetë që gjithë lëritarja në forme dhe, por që unë shpesat nuk ju më. Të thoshe diçka specifike. Për ekipin komtar. Shikojë, zhupa se atjetë shikojë në direkt. Po, në basë e ne është lojtarë cilin luftën në ajrë është nga më të mirët, përsa i përket. Po, pra, më shumë i përqenë avioni se sa makina, më gata një në... Dakor, shu që duhet marë në konsiderat... Më shbët pilot. Duhet marë në konsiderat kjo loj cilësie që ka, sepse nga i erdhe skuatet e mdhaja, koditet standarte i kanë armën kryesore, sidomos ndeshjet që bëjnë me Shqipëri. Është një potencial shumë i mirë, sepse qofse krosojnë mirë, po i shërbejmë, ajrin e ka të vetëm. Nuk flasë vetëm për klubin, po flasë edhe për ekipin komtar. Absolutisht. Jep një komend për të Partizanit i Dabula? Partizanit nuk flasë. Si? Po vajti këtë Tirana... Nuk një Dabula e Neo për Partizanit, nuk ka komend. Po mirë mund tjeti komtarës, komtarët i qenë. Për vizë batutën si uroj suksese atje ku është edhe... Ishala përbisohet, i rrisi shkallot... Se ti ke lytur një njëtjën e partë me Bidri? Po, kam lytur për ju pak më përpar. Batutën e ke gati se uniforme Ostravës është bardhe blu. Shri që mund të apërdorësh. Shpresojmë që tjeti asë për ekipi komtar. Po e Neo? Fanila, po, fashë vërtet që Fanila Ostravë është bardhe blu, por që në e kam tjetër unë. Një preferoj tu i them më mje linjë të zezë, se ka në Fanila të zezë edhe... Filoj, nuk rri, dhe më thënë, e ka të letët. Pas është e kuqe e dyta.
Faktë... Ku ta gjera? Kush e fiton kamenatin? Të ne? Partizan. Partizani, po si e fiton Partizani? Janë me pikë barabarta me Tiranë. Nga? E fiton duke... Duke fituar që në ndeshën e nesërën edhe me ndejmaj ndeshët në radhë pasi me ndoj se e kanë kualitetin që ti majnë ndeshët një nga një edhe derbi dhe jetë do ditë e radhës. E kuptaj. Fakt, je shumë i lidur me Shqipërinë dhe mua më përqenë kjoj fakt që me, nga do këtë që shkonë edhe në Kazakistan dhe në Çeki, je nga ta djemë që të përqenë Shqipëria, të përqenë futbolin shqiptar, të përqenë batutat me lojtarët, ish lojtarët e Tiranës si në rasin e Dabullës dhe gjithë me rasë, sepse e gjitha kjo krijon një atmosferë dhe klim. Pse kështu e ne, o? Sepse shikoj disa tjerë, qa të shtynë, qa është ajo që të mba nafër? Po, normalisht, Shqipëria është pia ime, normalisht, së mund të haroj, jam kontakt çdo ditë, si, edhe kur kam ikë nga Partizani, jam të kontakt çdo ditë me çunat atje, me trajnerin, me drejtuesin, flas, po thoj se ta e ka mundësi, por që kjo të tip kam, të karakter kam, e kuptoj, po Skukas nuk po i hecën atje, se ti ke qenë shok me Skukën në një avion, ty në regullë dhe gjetë e golin, a i sulmu se ka gjetë golin. Me Skukën flasë, po thua se shdo ditë, edhe me bajnë kontakte, dhe si kemi një si ka mundësi që po gjenë golin? Nuk është puna e golin, dhe shpak në nënë qështje, sa temë qështje klubi, që funksionon çdo klub jashtë, edhe trajneri që ka Skuka kanë synim sulmusin që ata janë duke shitur atë dhe normalisht vitin tjetër Skuka të jetë më shumë hapësira. Pasi sulmusi që kanë tani është sulmusi është politik. Për shembull, është politika e klubit. E kuptoj. E Neo, për shembull goli ty ndihmon personalisht tek që të rrisësh imazhin futbollin çek tani që je te Ostrava, por ekipi pozicionohet në një vend jo të mirë në tabelën e klasifikimit çeki. Mund të them që do ketë surpriza në verë, shu që normalisht jo për të kësirë e kësë bërësial, por që mund të ketë një shkala kua më lartë, me shpesë zotit. Njemi kontakte. Në Çekia po diku tjetër? Të regojnë ato? Po, e në Çekia dhe diku tjetër në Europë. Fillojmë tani, fillojmë kuisin prapë tani, fillojmë me kontinente, se nuk e ashtu. Mirë, e rëndësishme është që më lartë, që ka e bugur kjo, sepse do të shërbej më shumë ty dhe naturisht edhe ekipit kombëtar. Shumë kënaqësi që ishe me ne. E Neo, faleminderit dhe të urojmë suksese. Suksese në të ardhmen.